Për shtypja e parë kur e keni takuar njëri tjetrin. Atëherë, u ka një takim që ka qenë dikon në orën 8 mbrëmje nëse nuk gaboj. Edhe tash unë e njeh Shaloritën si moderatore që ka qenë në një emision tjetër edhe nuk e di ndoshta për shtypjat e para gjithmonë janë të gabuar kur e vlerëson një person prej televizorit ose prej Instagramit, apo më ka dukur ashtu shumë një çik mendje madhe që domethënë po thon kështu kushtimisht nuk prek në tokë, mirë po e di që ajo bisedë ka zgjatur dikon 2-3 orë edhe kena folë veç për punë. Alo, pa e dita, kemi punu bashko se jo, dëvona vetë që faqëm për emisione, për story, për të ftume dhe të të e banu me emisionin që të... Uralizu. Që, po, ka qena jo kimia mes neve që jena përshtot në ato që ka dojna me bo. Edhe... Pra me ndje madhe, të kumdu kjerën e parë, po, mas ne i ka ndryshu. Po, normal, tani të të njoftë, të komuniku edhe të e po se që ka muna me bo bashkë, ka ndryshu. Po thash, përshtypjet kanë qenë prej Instagramit edhe prej televizorit. Cila është vetia më e keqe që e keni gjatë punës? Vetia më e keqe që e kemi gjatë punës? Që kjo është më e keqja që e kam që vënona gjithë? Nëse e lonë një orar në ora 11, në gjithë që shkëm orar në ora 12? Edhe për me nëjë që erdonit e kam su të ashtë këto, e kam si shprehi që një orë, ose gjysore, ose dëmës dëshmërit diçka vënona në fund. Edhe gjithë jam të nga. Nuk jam korrekte në orar, po punën normal e kry. E mira është që tani puna finale po del mirë. Po.